kalojmë tek zhvillimet në rajon, fillimisht në Kosovë, qeveria tha se nuk ka krizë humanitare në veriun e banuar me shumicë serbe, ndërsa ka pranuar që atje të hyjë një sasi ndihmash humanitare nga Serbia. Kryeministri i Kosovës tha se po diskuton me komandantin e KFOR-it mbi përmbajtjen e një projekt marrëveshjeje ndërmjet KFOR-it dhe përfaqësuesve të qeverisë së Serbisë për të kalimin e situatës aktuale në veriun e Kosovës. Projekt marrëveshja parashikon që KFOR-i të komandojë dhe kontrollojë vendkalimet kufitare, ndërsa serbët të heqin bllokadat e vendosura në kundërshtim me synimet e Prishtinës për vënien nën kontroll të kufirit verior me Serbinë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë atje Besim Abazi. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha sot se në Kosovë nuk ka krizë humanitare, ndërsa shprehu gatishmërinë e qeverisë së tij për të ndihmuar qytetarët në veriun e banuar me shumicë serbe. Ai bëri këto komente në mbledhjen e qeverisë pas një takimi me komandantin e forcave paqëruese, generalin gjerman Erhard Bühler, me cilin është diskutuar mbi një projekt marrëveshje të hartuar nga KFOR-i dhe përfaqësuesit e qeverisë së Serbisë për të kalimin e gjendjes aktuale në veriun e Kosovës. KFOR-i i bëri të ditur mbrëmë se projekt marrëveshja parashesh që në vendkalimet kufitare, sistemi tashëm i kontrolit do të vazhdojë i pandryshuar deri në mesin e muajit shtator të këtij viti dhe ato të jenë në komandën dhe kontrolin e KFOR-it. Sipas kësaj marrëveshje, veturat, kamionet me peshë deri në 3.5 tonelata dhe kamionet që transportojnë ndihmë humanitare për shtira dhe ushqimet mund të kalojnë pas kontrollimit të identitetit të tyre dhe atij pararëm. Bllokadat rrugore do të hiqen dhe liria e lëvizjes do të rivendoset. Por marrëveshja trepikshë u cilësua e papranueshme nga qeveria e Kosovës. Kryeministri Hashim Thaçi, siç njoftoi kabineti i tij, gjatë natës së shtakuar me komandantin e KFOR-it për të diskutuar këtë situatë dhe siç thuhet, është konstatuar se nuk ka kthim prapa, se do të vazhdojë kontrolli i plotë i vendkalimeve kufitare, se është e domosdoshme të hiqen bllokadat rrugore dhe të krijohen kushtet e sigurisë për të gjithë qytetarët në veri. Kryeministri Thaçi tha se edhe sot është takuar me komandantin e KFOR-it dhe siç thaj, është sqaruar situata e krijuar pas zhvillimeve të mbrëmshme dhe është arritur mirëkuptim për hapat e mëtejshëm. Shqetësimi ynde lidhet me formulimet e raportuara për kriza dhe nevoja humanitare. Pikë së pari, në Kosovë nuk ka krizë humanitare. Politikanët nuk janë ata që përcaktojnë se a ka krizë humanitare apo jo. Djenë Mitrovic të gjitha agjensionet e UN-it që merren me çështje humanitare kanë konkluduar që nuk ka asnjë lloj krize humanitare në veri. Me lejoni të them qartë që ne nuk i kemi braktisur në asnjë rrethon dhe nuk do t'i braktisim qytetarët tanë në veri. Ndërkaq zëvendës kryeministri e Kosovës Mimoza Kusari Rila, njëherësh ministre e tregtisë dhe industrisë, tha se qeveria është pajtuar që në veri të hyjë një sasi prej 75 toneladash me ndihmë humanitare nga Serbia. Qeveria e Republikës Kosovës do të sigurohet që mallrat që hyjnë në Kosovë për asistencë humanitare ose për ndihmë humanitare të mos përfundojnë në tregti për shitje komerciale. Kryeministri tha që përsëriti qëndrimin se nuk mund të ketë kthim në gjendjen para 25 korrikut në vendkalimet kufitare, një kërkesë kjo e cila është vënë si kusht për largimin e bllokadave të vendosura nga serbët në rrugët veriore. Shefi i delegacionit të Serbisë në bisedimet me Kosovën Borislav Stefanovic ka deklaruar se shpreson që qeveria në Prishtinë do të kuptojë se sa e rëndësishme është që situata të qetësohet dhe të dyja palët të kthehen bisedimeve, ndërsa ka cilësuar të dëmshëm qëndrimin kundërshtues të qeverisë së Kosovës. Njësitë e posaçme të policisë së Kosovës filluan me 25 korrik një operacion për vënien në kontroll të dy vendkalimeve kufitare në veri. Operacioni nxitë reagime të ashpra të banorëve serb që ngritën barrikadën në rrugët kryesore. Një pjesëtar i policisë u vrajtë në sulm mbi policinë afërsisht të Zubin Potokut, një komunë me shumicë serbe në veri, ndërsa njëri nga vendkalimet u dëgjon nga protestues serb. Operacioni i policisë nuk u mbështet nga zyrtarët e Bashkimit Evropian, të cilët thanë se ai u ndërmor pa këshillime paraprake me ta, ndërsa bën thirrje për rifillimin e bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, të cilat janë shtyrë për në muajin shtator. Forcet e KFOR-it u vendosin në vendkalimet kufitare pas trazirëve të javës së kaluar, duke i shpallur ato zonat e kufizuara ushtarake. Qëmbrëm ka filluar operacioni vendosjes së trupave shtesë të NATO-s që do të bashkohen forcave të KFOR-it në veri të Kosovës. Për Zërin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.